kanë mbetur edhe 10 qirot të fundit. E pat djanin që çfarë bëri. Ushpua, ushpua! Mund të vish për pistop. Po, besoj se mundem. Hej, hyri në pis makina gjyqtarit. Aso të shpara vaglush. Dua të mbri në pistop sa më shpejt, për ndryshet të përmbash një qiro dhe nuk të ta fitoj kur garen. Vojdo, është ka. Ej, piceru, po tani do t'i pastrosh shama! Besueshme. Ishte pit stopi më i shpejt që kam parë ndonjëherë. Ishte shumë i shpejt, edhe pse McQueen i mbeti prapa. Do të jetë fitore e ngushtë. Po, u rikthye në garë. Pit stop. Kjo ishte gjiro e fundit e McQueen po qëndron prapa profesionistëve. Çfarë surprize! 199 gjiro, o zoti madh, çfarë shfaqje papar! Jepi gaz, Bill, të mbetën edhe 10 tresha. Ulje thellë rrotat të dom, edhe shpresho të të gjishin. Këtë do të parë, këtë të shohim, ja, McQueen po hymë dhe prapa! Qeku dhe mbreti humën e kujnë. Edhe McQueen i duri nga pista! McQueen i shpëtoj! Uri kthye në pistë! Lundro si një Cadillac, lundro si një Bime! Vetë Dima McQueen do t'jetë fituesi i kupës së Pistonit! Forca, ja doni edhe pak ngjitës! Nuk do të tjekë që tjetën ti me ty plakaru të shtu të nej! Çfarë po bërë kështu u djalosh? Mbreti duhet ta përfundoj se zbën garën e ti. Sa po e fale kupën e pistonit. E di këtë? Një makinë e vjetër garash një herë më tha diçka. Është vetëm një kupë boshe. Tare, a është e lishë me shtyria në gjyron e fundit? Ej, a i nuk po e shtyrë, a i po qëndro prava sa për mbështetje. Hej, qëfar? Qëfar për ndonë këtu? Kjo është nga e vërtet, kjo ka kam kjo. Kërë ka shumë dashurie direkte. Mos më vërë në siklet, filmor. Ja, kjo është një që e im.